Të paktën 2012 persona kanë humbur jetën si pasojë të tërmetit me magnitud 6.8 ballë të shkallës Richter, që goditi Marokun në orët e vona të së premtes. Rreth 2060 persona të tjerë raportohet të kenë pësuar lëndime, 1400 prej tyre janë në gjendje të rëndë për jetën. Të friksuar nga pas lëkundjet banorët e qytetit jugor të Marrakeshit, fjetën në qiell të hapur natën që lan pas. Udhëheqësi i vendit mbreti Muhamedi 6 ka urdhëruar ushtrinë të përfshihet në operacionet e kërkim shpëtimit. Disa vende që nga Franca, Algjeria deri tek Turqia, të cilat këtë vit u goditën nga tërmete të fuqishme, kanë shprehur solidaritet dhe kanë ofruar mbështetjen e tyre. Epiqendra e tërmetit ishte në malësitë e Atlasit, 71 km në jug perëndim të Marrakeshit, por lëkundjet u ndjen edhe në kryeqytetin Rabat, si dhe në Casablanca, Agadir e tjerë. Ministria e Brendshme e vendit bëri të ditur se numri më i lartë i viktimave u shënua në provincën Al Haus, ku regjistruan 1300 humbje jetësh. Tërmeti me magnitud 6.8 ballë të shkallës Richter është edhe më i fuqishëm që ka goditur atë vend që nga viti 1900.